Me lot në sy, guvernatori i Kalifornisë Gavin Newsom fajsoi hapur presidentin amerikan Donald Trump për përgjegjësinë e tij për krizën e përhapur që ka shpërthyer në shtetin e tij, ndërsa protesta dhe incidente masive trondësin Los Angelesin. Mesazhi i tij i ngarkuar emocionalisht u transmetua të martën në mbrëmje, ndërsa Trump njoftoi vendosjen e forcave të rregullta të ICEs në 5 qytete të kontrolluara nga demokratët: New York, Seattle, Chicago, Philadelphia dhe Virginia Veriore. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me protestat në Los Angeles, kur Trump kërkoi autoritet absolut për të vënë gardën kombëtare nën kontrollin e tij. Ky urdhër vlen për çdo shtet. Kjo na shqetëson të gjithëve. Kalifornia mund të jetë fillimi, por sigurisht që nuk është fundi. Demokracia është në sulm para syve tanë, tha Newsom, dukshëm i tronditur. Ai akuzon Trumpin për shkatrimin e institucioneve, teksa paralajmëroi se regjimet autoritare gjithmonë fillojnë duke synuar më të prekshmit pa u ndalur këtu. Në të njëjtën kohë, presidenti amerikan po vizitonte një bazë ushtarake në Fort Bragg për të përkujtuar 250 vjetorin e ushtrisë amerikane. Atje me retorik të ashpër ai përshkroi protestuesit si kafsh dhe armiqt huaj që po përpiqen të bllokojnë politikën e qeverisë për emigracionin. Ne nuk do të lejojmë që asnjë qytet amerikan të pushtohet nga një armik i huaj. Ne do ta çlirojmë Los Angelesin dhe do ta bëjmë ato përsëri të pastër e të sigurt, thaj. Trump e përshkroi Kaliforninë si një depo mbeturinash, duke akuzuar atë se ka zona të kontrolluara plotësisht nga kriminalët. Ai premtoi se do të përdorte çdo mjet në dispozicion për të rivendosur rendin.